Nuk na kanë humbur kurfar fondesh dhe nuk ka absolutisht kurfar dëmtime të raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Friga dhe paniku i tillë janë të pavend, nuk ka nevojë as tiket ndokush e as më pak të shpreh publikisht që të përcjell tek të tjerët. Unë si kryeministri i Republikës Kosovës së paku një herë në javë takoj ambasadorin amerikan, sot kam takim po ashtu. Pra, nëse viti ka 52 javë, atëherë unë takoj ambasadorin amerikan së paku 52 herë në vit. Rregullisht jemi në kontakt për të gjitha temat.